kanë thënë ulemat për një rregull ortodoks është me kërku diçka çka është e pamundur, mos kërko diçka çka është e pamundur. Lip prej Zotit çka është e mundur, çka mundet Allahu me ti pranu don. E jo diçka çka ti nuk e ke pas në ëndër. Një shembull thjesht, njeriu nuk din me i gra biciklës. Nuk din, nuk ka bicikl, e lutë Allah, no Allah, ma jep një aeroplan. Allahu, ti nuk din me i gra bicikl, nuk din me i gra kerit, edhe ku më të aeroplani, po ti dush me lutë Allahun, qka është e kapshme, qka është e mundu, mos e lutë Allahun, qka është e pa mundur diçka. O Allah, ma ban nasip me kënd kryetar, ti një ditë shkollë si kje. O Allah, ma bëm ma në nasib me e pas këtë dunjon ta. Në flinë të nditën të shpia, edhe donë pasuri, e donë këtë, e donë atë. Jo, lutë Allahun, qka është e mundur, e jo qka është e pa mundur.